Përshëndetje të gjithëve, unë jam Jacqueline dhe kjo është një tjetër video e Tabu Blog për kanalin e YouTube-it. Para se t'ja nis me temën e ditës së sotme, dua t'ju rikujtoj t'ja bëni subscribe kanalit të YouTube-it Tabu Blog, të fokusoni pyetjet tuaja në webin e Tabus, i cili është tabu.al/kontakti dhe gjithashtu të dhuroni nëse ju pëlqejnë videot që unë bëj dhe nëse doni të mbështesni punën time dhe realizimin e videove të reja. Edhe këtë gjë mund të bëni në website-in e Tabus, tabu.al/donate. Thënë kjo, nisim me videon e ditës së sotme e cila është si mos të përdhunojmë. Gjatë gjithë jetës, ne vajzave dhe grave na kanë mësuar se si të ruajmë veten dhe se si mos të dhunohemi apo të jemi të përdhunuara, a thua ne kemi pushtet mbi mendimet dhe vendimet e dikujt tjetër. Megjithatë, këshillat janë të shumta. Mos rri natën deri vonë, mos u kthe në shtëpi vetëm, mos vish veshje të shkurtra, vish rroba që janë të vështira për t'u hequr, mos krijo kontakt me dikë të panjohur, mos zinj me të panjohur, mos hap këmbët, mos lufto nëse je e dhunuar. Dhe lista mund të vazhdojë deri në pafundësi. Jo vetëm gjatë jetës na kanë mësuar që të kemi kujdes nga ajo që na nxit frikën apo pasigurinë, por edhe vetëm në mënyrë instinktive ne ruhemi nga rreziku. Nëse jemi në rrugë duke ecur dhe përplasemi apo përballemi me dikë i cili na nxit, na bën të ndihemi të pasigurt apo të rrezikuar, ne menjëherë ndryshojmë rrugën. Zakonisht na mësojnë se si të mos jemi të përdhunuara dhe të ruhemi nga përdhunimet. Ndërkohë që mund të mësojmë dikujt tjetër se si mos të përdhunoj. Në fakt, është më e lehtë të mësosh se si të mos përdhunosh, sesa të mësosh se si të mos jesh i përdhunuar. Pra, ajo çka duhet të bëjmë nuk është që ti mësojmë vajzave apo grave se si të mos jenë të përdhunuara, por ti mësojmë djemve se si të mos përdhunojmë. Hapi i parë për të mësuar se si mos të përdhunojmë është të dim definicionin e përdhunimit. Dhe ai është një invazion i padëshiruar në organet gjenitale. Pra, nëse ti vendos vulvën tënde te goja e dikujt kur ai nuk do, ky quhet përdhunim. Nëse ti vendos penisin të në anusin e dikujt kur ai nuk do, kjo quhet gjithashtu përdhunim. Nëse ti vendos gishtin tënd te vagina e dikujt dhe ai person nuk do, ai quhet përdhunim. Edhe nëse personi nuk e ka thënë me gojën e vet me fjalë jo, por dukshëm ai nuk dëshiron që të marrë pjesë në këtë aksion, ai quhet përdhunim. Sipas ligjit, personat që janë në moshë dhe në pamundësi për të vendosur për shkak të arsyeve nga mund të ndryshme, edhe abuzimi me droga, me substanca psikotrope, nëse ti abuzon me një person në këtë gjendje, edhe kjo quhet përdhunim. Pra, me pak fjalë, përdhunimi nuk është prezenca e një joje, por mungesa e pos. Pika dytë, për të mësuar se si mos të përdhunojmë, është që të pyesësh. Duhet vazhdimisht të pyesësh partnerin. Nëse ka qef që ti performosh një seks oral, nëse ka qef që ti aprekësh klitorisin, nëse ka qef të të hypi sipër, nëse ka qef t'ja shkullësh flokët. A do ketë vërtet qef? Nëse pyetja është e qartë, e tillë do jetë edhe përgjigja. Ju duhet të synoni për një përgjigje entuziaste. Nëse shikoni që personi thot, po, je, me zi po presu, wow, kjo është ajo që ju po synoni, është një po entuziaste. Nëse një person nuk ju thot një po entuziaste, në mënyrë që ju ta kuptoni që është një miratim i vërtet, por përgjigje duke thënë, nuk e di, i shmanget bisedës, e lëm për një herë tjetër, nuk jam gati, kjo do të thot që ju nuk keni një miratim dhe personit të cilit i keni bërë pyetjen nuk është dakord për veprimet që ju doni të kryeni bashkë me të. Një problematik tjetër mund të vijë edhe nga fjala OK, e cila ka hyrë në përdorimin ton të përditshëm. Por megjithatë, ju nuk jeni duke kërkuar një OK, ju jeni duke kërkuar një po entuziaste. Një po entuziaste është një miratim i vërtet. Pika 3 e rregullave për të mësuar se si mos të përdhunojmë është të pranojmë përgjigjen. Pra, ne për të treguar që e admirojmë dhe e respektojmë dikë apo partnerin ton, duhet të respektojmë dhe përgjigjen që ai apo ajo na thot pavarësisht përgjigjes që kemi marrë. Kjo do të thotë që nëse unë dua të të tregoj ty një video gazmore e cila do të bëj përqeshur, e cila është shumë e shkurtër dhe ti më thua që ky nuk është momenti i dur, nëse unë insistoj, të lutem shikoje, kjo nuk do të ishte respekt nga ana ime për ty. Mënyra se si unë do të tregoja që të respektoj është duke mos të treguar videon dhe duke u shmangur, edhe nëse ajo është e shkurtër, edhe nëse ajo është gazmore, edhe nëse ti e ke parë ato më përpara. Nëse këtë shembull do ta zhvendosnim në kontekstin seksual, do të vlente e njëjta situatë. Nëse unë dua të të prek dhe ti nuk do të jesh i prekur, mënyra më e mirë se si unë do të pranoja përgjigjen tënde dhe do të respektoja ty, do të ishte duke mos të prekur.
Pika 4 në rrugëtimin ton për mësimin se si mos të përdhunojmë është respektimi e rregullave. Mbasi kemi pyetur partnerin apo partneren ton nëse është dakord për kryerjen e disa veprimeve të caktuara, duhet të dim që ka disa rregulla të tjera të cilat duhet i respektojmë. Shpeshherë këto rregulla nuk thuhen, janë të pathëna, megjithatë të gjithë pjesëmarrësit duhet i dinë këto rregulla. Për shembull, paralojën ose seksin oral mund ta transformojmë në një dush ose duhet të ndalemi nëse gjatë seksit anal ndjejmë dhimbje. Duhet të ndrojmë çarçafët sa herë që bëjmë seks. Një tjetër rregull i rëndësishëm që duhet të dinë dyja palët dhe që patjetër duhet të thonë, nuk është nga ato rregullat e pathëna, është fakti që nëse jemi duke kryer marrëdhënie me partnerin apo partneren tonë dhe njëri nga të dy do të ndalojë sepse ka ndruar mendje, ne duhet patjetër të ndalojmë. Kjo është një respektim i rregullit. Nëse do të vazhdonim pa dëshirën e partnerit, atëherë kjo do të quhej përdhunim. Dhe ne po mësojmë se si mos të përdhunojmë. Pika e 5 e rregullave për mos të përdhunuar është të kontrollosh. Pra, edhe mbasi ke respektuar rregullat, edhe mbasi ke marrë miratimin, është mirë edhe një herë tjetër të kontrollosh. Kjo sepse askush nuk na ka mësuar se si të kuptojmë nëse dikush ka qef të kryej marrëdhënie seksuale apo nuk ka qef të kryej marrëdhënie seksuale. Mund të kemi hijen e dyshimit. Kjo është një pasthirm qefi, kënaqësie apo është një pasthirm shpifje. Megjithatë, një shembull vlen edhe për dimensionet e tjera të jetës. Ne nuk jemi të mësuar që të dimë me saktësi nëse dikujt i pëlqen një ushqim i caktuar, një muzikë e caktuar, një veshje e caktuar, një sport i caktuar. Pra, ajo çka duhet të bëjmë është patjetër që të studiojmë, dëgjojmë dhe pyesim partnerin tonë në mënyrë që të evitojmë përdhunimin, po që të zhvillojmë një marrëdhënie intime sa më të shëndetshme dhe të kënaqshme. Hapi fundit dhe i gjashtë për të mësuar se si mos të përdhunojmë është që të përvetësosh të gjitha këto informacione dhe t'i shpërndash me të tjerë. Pra, një rrugë dy punë. Për të kryer këtë objektiv të fundit, është mirë që ti të ripërsërisësh edhe një herë ato që kemi mësuar. Pra, se cilat janë rregullat, 5 rregullat kryesore se si ne mos përdhunojmë. E para fare është të dish çfarë është përdhunimi, e dyta është të marrësh leje, e treta është të respektosh përgjigjen. E katërta është të respektosh rregullat dhe fundit fare është të kontrollosh. E gjashta, që është kjo për cilën po flasim, është që të shpërndash një uritë tua edhe të miqt apo të shokët e tu. Kjo është ajo çka unë kisha përgatitur për ju sot. Ju falenderoj që më ndiqni. Ju rikujtoj edhe një herë t'ja bëni subscribe kanalit të Tabus. Ju lutem fokusoni pyetjet tuaja në web faqen e Tabus, tabu.al ose maksimumi në faqen e Facebookut, e cila është Tabu Blog. Më ndiqni edhe në rrjetet e tjera sociale dhe mos harroni të dhuroni ose të mbështesni Tabun prodhimin e këtyre videove dhe videove të reja që unë do të bëj. Ciao.